Dhe me thënë, trajnerët shqiptarë janë shumë tek përgatitja fizike, dhe me thënë, tek vrapime, tek, dhe me thënë, kurse trajnerët longë, dhe me thënë, pëlqen shumë të luajë topin, dhe bën lojra, të luajë topin, dhe bën lojra me topin, dhe me thënë, gjitha shtërvitjet bazume i ka në bazë, dhe me thënë, të topit. Më ngarkesa e gjitha merret me top. Gjitha ngarkesa, dhe me thënë, kur ishim në fazë prejtore, gjitha në bazë lojrave, dhe me thënë, i kena marë. Pra ndaj që keni mirë me topin. I pëlqen, domethënë, që gjatë gjithë kohës të ketë në zotrim topin. Ose topit merr mendjen dhe nuk e ndjen ngarkesën.